Teksa bashkes kraparit kujtohet për fermerët, duke organizuar ahenke në petku në një panairi, fermerët e kse zone akuzojnë qeverin se i ka braktisur. Ata që morën pjesë në panair, duke promovuar prodhimet e tyre bujësore dhe blektorale, shprehen se bashkia i ka lënë zonat rurale pa investime në infrastruktur, gjë e cila u ka vështirësuar punën në bujësi. Në përgjithësi malli i shitur, por ajo pengesa kryesore është infrastruktura, rruga, të cilën e kemi problem. Edhe makinat nuk na vinë, ose i paguaj shumë, po dhe cilësia e mallit duke u qenë rruga e keqe dëmtohet. Gjithashtu sipas tyre, shitjet dhe konsumimi ka rënë në mënyrë të ndjeshme për shkak të shpopullimit, ndërsa nga qeveria nuk kanë marrë asnjë subvencion. Nuk kemi përgjën, asë i mështetin, Maru në ditë mund të marrë edhe 500 lekë, edhe 500 lekë, edhe një bukë nuk e marrë do. Asë i përkrajës kemi, edhe një pension që kam, 80.000 lekë kam ashtetit. Asë i gjesë kemi në ashtetit, që kundi. E teksa fermerët ankohen për qeverin, deputetët e pranishëm në Panair kanë bërë kashillik ndaj tyre, madje duke ngritur edhe dolli.